Digët në lumin Shkumbin, të cilat u dëmtuan nga vërshimet e vitit të kaluar, vazhdojnë të mos restaurohen ose rindërtohen. Televizioni Koha ju sjell pamje ekskluzive se si duket nga lart lumi Shkumbin në pjesën tek banjat e Tetovës, ku edhe janë të shkatruara digat. Këta diga janë të rëndësishme për të mbrojtur qytetin e Tetovës nga vërshimet eventuale. Komuna e Tetovës gati se një vit në bashkëpunim me Ministrinë e Ekologjisë kanë bërë plan dhe studime për rregullimin e të njëjtave. Po ashtu komuna ka kërkuar edhe mjete nga qeveria për rregullimin e digave. Mirpo deri më tani ende nuk kanë marrë një përgjigje. Normalisht që në çdo kërkesë tonën, qendra, domethënë për mbrojtje dhe shpëtim dhe qendra tjera përgjigjen në mënyrë urgjente, për këtë normalisht mendoj se duhet të nënvizohet, kurse për sa i përket planit të aksionit, situata e krijuar në Shkup, në fakt, dhe kjo gjendje që kemi faktikisht në Tetovë, edhe një herë argumenton se ne kemi pasur shumë të drejtë dhe ai plan i aksionit duhet të miratohet plotësisht. Dhe për atë plan aksioni, mbështetje kemi nga UNDP dhe nga shtetet tjera për cilat lobon UNDP dhe lobojmë ne, dhe nuk do të ishte në rregull që ndërkombëtarët të na përkrahin më shumë se sa buxheti ynë, dhe jo vetëm kaq, planet të tilla aksioni për prevencion për këtyre fatkeqësive duhet të ketë faktikisht edhe për vende tjera. Po normalisht ne kemi obligim këtë ta bëjmë për Tetovën se jam kryetari i komunës Tetovës. Nga ana tjetër, qytetarët e Tetovës, por edhe të fshatrave përreth, të cilat frekuentojnë banjën e Tetovës, të revoltuar nga kjo lënje pasdore e digave dhe shtratit të lumit Shkumbin, shprehen se që nga ndërtimi i këtyre digave të njëjtat asnjëherë nuk janë restauruar. Ata njëherit apelojnë deri tek institucionet kompetente që të ndërmarin masa, gjithsisht aksione konkrete për rregullimin e digave, por edhe shtratin e lumit, për arsye se kjo pjesë e qytetit është shumë e rëndësishme për qytetarët, të cilët shpesh e frekuentojnë atë, por edhe për atë se nëse eventualisht mund të ketë përmbytje të reja eventuale. Kjo gjendje digave të lumit Shkumbin nuk do të mund të parandaloj vërshime të reja dhe dëmet mund të jenë shumë të mëdha për qytetin e Tetovës. Atëherë kur u bë poplava Maznikot 80, nuk e di, njëshit motit, 81 motit që erdhen rus, kishin rus, ishin inxhinier serb, edhe sa ta vim këtu ruski sistem, që tha, ruski sistem, thoshin këta branat. Këta brana jonë sistemi rusi, rusvet. Edhe pi atëherë i kanë vohë këtu edhe prap kanë ardhë në lanje në mdoja, s'kan marrë masa kur kush kur gjo. S'kan marrë masa kur njere kur kush kur gjo, pasetia kanala nuk i kanë bohë, thoshin këtë që da bëjnë ato, kur njerë s'kan bohë këtu të na, kur një sentë. Pia sa i kohë e gjeshta i ka 35 vjetë, ka apur 35 vjetë që ashtu, sa marrë kur një masë, kur një sentë, kur kush, kur gjo. Kish një bua pëllë për në banë masa, mos s'kom ku i bëjë, s'kena lidera na si punim për shqiptarë. S'kena na kena votu, kërse në dunë, hajnë komunizam ishte këto shtonë, na mishin e përkom, shta i betera la. Pa, s'kena na ku i thomi këto. A premtojmë, da bëjmë kod, da bëjmë ato kur vim votimet, na votojmë për ato kur gjojmë, që të u bo 15 vjetë, ku një sen për këtë një, as për i njonit, as për i qetrit. Shumë vjetë e vizitoj këtë Shkumbin, tu shifet se këtu është lanë një farharese, mu përshkak se ka burime të cilët janë shumë të vlefshme për shërime të njerëzve, për disa smundje të lekurës, ku të dihune, edhe nuk e ditë përshka, kam mendim se këtu burimet që të cilët paraqiten, gjoja se pëhupen edhe, dikush përka interesim të zhvillon në dishka veprimtarin apo biznesin, kështu që nuk e dija, nuk kanë, mendoj, vëllnet mirë, apo nuk duhen, apo e lënë hareja. Kryesore, kjo është një vend i cili, me të vërtet, ka bukurinë natyrore, edhe duhet shfrytëzohet, se vinë nga të gjithë trojet e Maqedonisë, mos them edhe nga jashtë, por nuk e di a komuna nuk ka interesim, apo njerëzit, apo janë privatizu këto pronat, nuk le janë ndërtu disa restorante, por mendoj vendi i cili duhet shfrytëzohet është i pa rregulluar. E ku qëndron shkaku edhe nuk e di, a nuk kanë vullnet njerëzit të bëjnë investime, apo nuk i lanë organet kompetente, se ka disa burime, ku thash edhe më para, janë shumë të dobishme për njerëzit. Apeli jojmë ishte direkt për drejti se duhet investohet këto këtë
në këtë pasoninë natyrore, edhe kjo e ka kompetencat komuna veçanërisht, me gjithë se edhe ka edhe interesim edhe investitor, mendoj privat, a nuk i lejojnë, a janë prona private, këto nuk u ipet mundësia. Apeli jemi që duhet në farforme, ja për shemë këto, kjo ishte për gradë, kjo si e vërshoj vjeta jo, si e shte zrejë, edhe ma fare nuk ka investo kush, dikush edhe këtë urën e ndërtoj me investimet me dhe dveta, vetanake, por edhe nuk të dërgjohë që e kur gjohë s'kajqë. Ndryshe aktualisht në banjën e Tetovës janë duku realizuar disa punime në infrastrukturën rrugore, ku është duku reguluar rruga e banjës e cila pësojt dëmtime të mëdha gjatë vërshimeve të vitit të kaluar. Krasë digave dhe rrugës edhe shtrati lumit shkumbim vazhdon të jeti papastruar dhe imbushur me gurës të mëdhenj, drunjë të cilët i solën vërshimet e vitit të kaluar.